Ngjyrat i kanë interesante, por ka diçka tjetër që i bën edhe më unik këta zogj qure. Veçantia tyre lidhet me ata se kush kujdes për ta, derisa ishin brenda vezëve. Këtë detyrë e mori përsipër një quran në shkabaj të obiliqit. Zakonisht mbi vej që presin të qelin zogj, qëndrojnë shpezët femrore. Në vend që me ra qura këtu, ka ra qurani, edhe rastisht ja kena qitë do vezë edhe i ka qelë zojtë që shpeshin edhe vetë. Ngjarja pa zakonte e bëri kurioz pronarin e këtyre shpezëve që të lexoj më shumë për këtë dukuri. Se bashkë kom i kom lexue, kom një që i binë quronat kluq, po me arrit me qelë zogj, nuk kom po që ka qelë dikon zogj. Edhe kjo ju që i ka qelë zogj, po kujdeset ma mirë se qurat. Kjo është edhe mu për më vjen çuditshëm. Jo të gjithë e besuan verzionin Arben Ramës, se qurani u kujdes për vezët. Por profesori i fushës së veterinës, Kurtesh Sherifi, jep shpjegim këtij marifeti. Shpez mashkull mund të ketë një çrregullim hormonal, respektivisht një pjesë e trurit që ne e quajmë hipofiza, mund të pësoj një çrregullim në të cilin mundson prodhimin e një hormoni që quhet prolaktin. Pronari shpendit tha se qurani vazhdon ta marrë seriozisht kujdesin për 6 zogjët të cilët i qeli, pasi kujdeset për sigurinë e tyre edhe tashti, kur ata kanë bërë disa ditë jetë.